Kanë vjedh vota gjatë fushatës. Të LDK-s mrena që kanë vjedh vota, nuk e meritojnë poshtë këto, edhe rrjedhimisht LDK-ja për që ato nuk o të i votu. Faleminderit. Jo, ne na thonë, ne insistimi i vazhdo. Insistimi për dorëheqje. Unë e menoj që një problem është e LDK-ja, për mos votimin e verifikimit të mandateve. Unë menoj që ata kanë të drejtë për një arsye të vetme, se janë të vetmit që kemi dhonë dëshmi që kanë vjedh vota gjatë fushatës. Kanë deputet jo legjitim në këtë kuvend të Republikës, e ka njerëz që janë votuar që qëndrojnë jashtë, dhe rrjedhimisht menoj që LDK-ja duhet me kërku ko deputet të LDK-s që duhet me kërku prokuria me bë punën e vet, me i dënu mbi një vjet burg ata që janë sot këtu dhe që kanë vjedh vota, pastaj me pruni kuvend edhe ma legjitim. Kështu që keni deputet të LDK-s mrena që kanë vjedh vota, nuk e meritojnë poshtë këto, edhe rrjedhimisht LDK-ja për që ato nuk o të i votu. Faleminderit. Kanë shprehur në një farë forme jo vetëm pabesinë e tyre për ato mandate, por gjithashtu edhe mos pranimin e rezultateve. Zgjedhjet kanë qenë me një rezultat të qartë, si në vitin 2021, si në vitin 2025, lëvizjave të vendosje me partnerët e vetë ka dalë partia e parë, fituese, dhe natyrisht që veprimin e tyre politik kanë mundur të vazhdojnë me votimin apo mos votimin e kryetarit të kuvendit dhe organeve të kuvendit. Por jo e vendosën në një rafsh në të cilin treguan se nuk janë pajtuar as me rezultatin më heret e as me rezultatin tani, dhe me çdo kush duhet të shërbejnë ose duhet të jenë në funksion të bllokimit të shtetit. Nuk ka asnjë logjik tjetër përveç se bllokimi i institucionit më të lartë për të proceduar pastaj me formimin e institucioneve, se sa mos marrja pjesë ose votimi kundër marrjes së mandateve të tyre. Nuk ishte ky votim ose propozimi i qeverisë, nuk ishte ky votim ose propozimi i partisë së parë në zgjedhje. Kjo është një procedurë e thjeshtë, e cila asnjëherë më parë nuk është kontestuar ose nuk është bllokuar në formën se si është bërë tani. Që është kjo padituri sistematike, që janë këto gabime të vazhdueshme me cilat synohet të kontestohet çdo gjë, me një fakt banal, pse shkon kryeministri apo ministrat në zyrë. Cila është krenaria të zbrazën zyret dhe të mos jenë këta në funksion. Të vazhdojnë, veprimin politik e kanë. Me njëherë pas betimit, futet në votim kryetari i kuvendit dhe pastaj kryesia e kuvendit dhe pastaj qeveria. Aty shihet vullneti tyre për të mbështetur apo për të mos mbështetur. Në situatën si po vazhdon, sinqerisht, ne nëse vazhdon në këtë mënyrë, atëherë duhet gradualisht të konsumojmë kohën dhe në momentin kur e shohim që s'ka zgjidhje tjetër, të drejtohemi prap subjekteve, të themi të ulemi atëherë në tryezë të diskutojmë për zgjidhje tjera. Se nëse kjo është bazike që ju si merrni mandatet ose të lëshojnë rrugë atë të tjerëve që janë në listë pas tyre.